Dy vjet më parë, Megateku do të vinte thjesht, por shumë i drejt për drejt me produktet e tij në vatrat e shqiptarve. I gatshëm të ofronte gjithçka duhej për shtëpinë. Sot, dy vjet më pas, ai ka shpërblyer klientët e tij për besnikërinë që kanë treguar gjatë këtyre viteve. Ulja e çmimeve të produkteve me 50% kanë qenë për blerësit e Megatek, dhurata më e bukur në festat e fundvitit. Por jo vetëm kaq. Presidenti i kompanisë Megatek, Dionis Teqe, ka shpërndar 6 çeqe me një shumë prej 30.000 lekësh për 6 blerësit më të mirë të tij në këto 2 vjet. Të gjithë kanë dar së bashku një mendim. Megatek është blerja e duhur. Edhe unë si klienti Megatekut ka 2 vite që kur është hapur, kam arrit që të sjell klientit e mi, edhe vetë si shtëpi, si familje, gjithçka që të punoj me Megatekun. Derisa kam bërë gjithë këto blerje, patjetër jemi shumë të kënaqur edhe klientët tani janë shumë të kënaqur me punën që bëjmë. Shërbimi i klientit është në maksimum. Unë kam jetuar në disa vende dhe nuk më ka ndodhur ndonjëherë një shërbim i tillë. Kështu që uroj Megatekut të jetë ky dyvjetor vetëm një fillim i mbar për një jetë të gjatë. Drejtuesi i lartë i kompanisë Megatek ka shpjeguar se në dyvjetorin e tij kompania ka menduar të bëjë oferta deri në 50% për mbi 2000 produkte, të cilat në këto ditë festash do të ishin blerja më e zgjuar, pasi në Megatek shtëpia zbukurohet shumë shpejt. Në ofertat e këtyre 3 ditëve janë mbi 2600 artikuj me ulje deri në 50%. Këto do të vazhdojnë 3 ditë derisa këto artikuj të largohen, pra të mbarojnë nga stoku që ne kemi marrë, duke planifikuar pra një fluks kaq të madh njerëzish për këto 3 ditë. Të gjithë klientët kanë parë një ndryshim shumë të madh për sa i përket cilësisë që personeli i Megatek ka ofruar tek ta, një cilësi shumë e mirë e produkteve, mallra të garantuara, të cilët vijnë nga vende europiane, nga vende të ndryshme të botës. Megatek nuk ka harruar të bëjë një premtim blerësve të tij. Në 2012-ën do të ketë një gamë më të madhe produktesh në shitje dhe padyshim oferta mjaft të lëvizshme për xhepin e blerësve. Megatek ndërtoi një projekt unik të llojit të saj në tregun evropian, pra mori produktet edhe krijimet më të bukura të gjithë tregut ndërkombëtar dhe e montoi atë në një supermarket të vetëm. Ky është suksesi i vetëm i Megatekut, pra ne jemi kujdesur për gjithçka. Jemi kujdesur për stafin ton, jemi kujdesur për klientët, jemi kujdesur gjithashtu dhe për produktet që i kemi ofruar atyre me çmime shumë konkurruese me tregun shqiptar. Në vitin 2012 Megatek do të sjellë një gamë shumë të madhe artikujsh të tjerë, pra rreth 4000 deri në 5000 artikuj të tjerë, duke çuar gamën totale të Megatekut në rreth 42000 artikuj, duke bërë atë pra një lider të vërtet të tregut evropian më dhe jo shqiptar. Dyvjetori Megatek ka qenë i arritshëm dhe për fëmijët, të cilët kanë gëzuar së bashku me prindrit në tingujt e muzikës dhe në shoqërinë e klounëve, sepse Megatek mendon për të gjithë.